Albania. ¿Qué tal? Mi nombre es Laura y hoy es el Día Internacional. Përshëndetje Shqipëri. Si jeni? Unë quhem Laura dhe sot është dita ndërkombëtare e lumturisë. Ndajurime për këtë ditë. Jemi këtu në Santander të Spanjës, duke festuar javën e lumturisë me 6 ditë leksione falas për të gjithë publikun, për t'i orientuar të jenë pak më të lumtur. Para pak kohësh pata fatin të vizitoja vendin tuaj, të isha në Shqipëri dhe munda të njihja kulturën tuaj, gatimet, njerëzit dhe peisazhet e mrekullueshme, dhe kjo më bëri të ndihesha shumë e lumtur. Mua më bën të ndihem e lumtur natyra, e mbi të gjitha të jem me njerëzit e mi të dashur, dhe këtë të mund të ndaj me njerëzit e tjerë. Ndaj faleminderit Kristi, faleminderit Aulona, faleminderit Adysienen. Shihemi shumë shpejt Shqipëri. Një puthje gjigante. Un beso enorme.